Protesta e Partisë Demokratike që do të mbahet ditën e hënë në orën 11 ka mbledhur në selinë e Partisë Demokratike, mbasditen e së premtes, deputet, kryetarët e degëve në rrethe si dhe mbështetës të tjerë të kësaj force politike. Pas një mbledhje rreth 30 minuta, sekretari përgjithshëm Arben Ristani ka shpjeguar për mikrofonin në një raport se në datë 26 janar në shenjë proteste për rritjen e çmimit të naftës, por jo vetëm do të fiken 5 minuta makinat në të gjithë territorin e Shqipërisë. Partia Demokratike ka lajmëruar një protest ditën e hënë në orën 11, e cila konsiston në fikjen e makinave për 5 minuta, kudo në gjithë Shqipërinë, në çdo rrugë të brenda qyteteve apo rrugë në lidhje kombëtare, në shenjë proteste për çmimin më të lartë të naftës në Evropë. Është një protest në fakt duke marrë shkak nga çmimi i naftës, por nuk është vetëm për çmimin e naftës, sepse e gjithë klima e protestave është diktuar nga qëndrimi antikombëtar dhe i papërgjegjshëm i qeverisë dhe i kryeministrit, i cili po zhyt vendin dita ditës më thellë në një krizë shumë të madhe ekonomike. Kjo protest, sipas numrit 2 të Partisë Demokratike, do të ngrejë si parin e protestave të tjera që do të mbahen nga kjo forcë politike.